Plas peshku, o midhje. Basha nxjerr videon dhe kujtohet të sulmoj Ramën. Kreu opozitës Lulzim Basha duket se është kujtuar të reagoj ndaj kryeministrit Rama me një postim në llogarinë e tij në Twitter. Ai ka publikuar një video e cila ka në qendër të vëmendjes mënyrën e komunikimit të disa liderve europian dhe kryeministrit Edi Rama. Video satirike vënë në lojë gjuhën e përdorur së fundmi nga kryeministri. Plas peshku, midhjet me karkalecat dhe me sardelet, peshku, byrek, sardele, si midhje dhe si karkaleca, peshqve do peshkojnë, nuk ka peshk, karkaleci, peshku, o karkalec, deti, o midhje, o sardele, janë disa nga fjalët e përdorura nga kryeministri që janë shkëputur për të treguar gjuhën që shefi i qeverisë përdor. Liderat në botë dhe ky tersi ynë, shkruhet mbi videon.